E kemi diskutuar këtu me sa mbaj mend para një muaji dhe kur më ke pyetur kam thënë që në fund mendoj që kjo ju mendoj po kam atë lloj informacioni se duke njohur dhe pak jetën në Prishtinë për shkak të punës që kam patur afër partisë së Bexhet Pacollit kam mundur që të njoh këto njerëz. Dhe kam thënë që kjo është një çështje morale. Dhe do të dalë si një çështje morale. Po, e vërtetë, por pista që ka dalë është më së logjikshme. Edhe për shkak se një nga dëshmit e Dorasit në këtë çështje, vrasës, ka deklaruar që Naimi ka qenë në makinë bashkë me fëmijët kur është vrarë Liri Dona. Pra, edhe fëmijët kanë qenë prezente. Kjo e bën e agravon edhe më shumë pozitën e Naimit në këtë histori. Nëse do të kishim një vrasje të paramenduar para një viti, me sa thuhet. Pse nuk u vra para një viti, po u prit një vit? Çfarë bëri Naimi? Në një vit mori kohë, këfshi Naimi. Çfarë po pse ndryshoi ai kaq shpejt deklaratat e tij dhe qëndrim në lidhje me bashkëshorten? Unë do të them diçka që e kam ditur shumë kohë më parë, por për shkak të sensibilitetit që kishte kjo çështje, jam rezervuar ta them. Në Prishtinë, se ka këtu bëhet fjalë për një njerëz me jetë të dyfisht, trefisht, nuk e di. Po. Do të thënë një jetë në Suedi, një jetë në Prishtinë, një jetë me partin, një jetë me biznesin, një jetë me gjërat që e erta të nëndeshme. Ka një informacion që e ka prekur Iati në fakt në dëshmi. Iati i Naimit. Iati i Naim Urseli. Mardhënja që Naim Urseli ka patur me kushuririn e ti, është edhe më e thellë. Është një histori 5 vjeçare. Dhe flitet për një mardhënje poligami, le të themi? Apo monogami? Pra, çfarë do të thuash? Si është kjo? Naimi ka patur një raport, dyshohet që Endira ka patur një raport me kushuririn e Naimit, me nipin, më fal, me nipin e Naimit, dhe Naimi ka patur një raport me gruan e nipit. Do më thënë, këto janë histori që njihen në Prishtinë. Në rrethin e tyre. Që fliten, po. Që fliten dhe madje kanë pas informacion edhe familjet. Një gjë që e ka ditur Naimi, një gjë që e ka ditur Endira Liridona, pra ka qenë një marrëdhënie e hapur mes tyre. Dhe kur Naimi deklaron që unë Liridonën e kam parë, e kam kapur flagrancë, më ka tradhtuar, ai më thotë çdo gjë për gruan. Ajo është e vdekur, nuk mund të mbrohet, ta gjejmë të vërtetën e saj. Se ku si qëndron e vërteta në lidhje me tradhtinë në Suedi, por marrëdhënia që ka patur në Prishtinë ka dëshmitar. Dhe nëse është kjo gjë, nëse është kjo, atëherë do të jetë vërtet tjetër pastaj. Kjo është llojave. Ktu futemi, po pra, po ktu futemi në llojave pastaj, kjo është. Po pra, po ktu futemi. Futemi në edhe një rreth më të gjerë të personave. Sigurisht që kjo ka qenë pista e parë. E parë e hetimit. Më pas, fakti që ka dalë dhe një pistë tjetër që lidhet me veprimtaritë e tij të palishme që sigurisht që po jetohet edhe në Suedi, siç po jetohet edhe në Suedi.